Atdheu ka fjalën e fundit për Bora Zemanin. Don se prej kohësh është përfolur për një marrëdhënie të mundshme me si konkurrenti të emisionit të dashurisë Atdheu Ravina dhe moderatores Bora Zemani. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ndonse Atdheu ka vendosur të jap fjalën e fundit, Atdheu ka thënë: "Nuk më tërheq dhe në fakt nuk e kam qejf të flas nëpër intervista në lidhje me Borën." E pra, me sa duket më, Atdheu ka vendosur të ecë përpara dhe të mos shoh kokën pas.